Çifteliği është pjesë e familjes prej nga prej të paktën një shekulli. Ky instrument muzikor me të cilën identifikohet me madhështi, trashëgimia dhe sotmja kulturës shqiptare, sidomos në zonën e Veriut, trashëgohet prej katër brezash në këtë familje mirëditore. Rapsodi dhe instrumentisti Lëshprenga tregon se frymëzimin për çiftelinë e ka marrë nga të parët e tij, ndërsa ka nisur të bie që në moshë të vogël. Gjyshi babs i ka pasur lahuc. Ma shumë. Kim pasur edhe një kushën e torin, prang parë që ka qenë fenomen për çiftelinë. Gjyshi mi ka pasur çiftelisë vet. Baba imi ka pasur qytelis edhe gjagja imi ka pasur qytelis. Në u fiksu dhe ne fëmive që të vogël, që në moshtë vogël të mësojmë qytelin se ishte, në u duke sigur akështë e jona personale. Për gjatë vëpërmëtarisë e ti, si rapsodi instrumentist, Prenga thotë se ka marrë pjesë në shumë aktivitete folklorike, brenda dhe jashtë vendit, ku është vlerësuar me shumë qmime. Jam vlerësu në Tiranë, jam vlerësu liderin dherit komtar për folklor. Në Kosovë kam marrë titullin e shmim të parë publikut, kam marrë titullin rapsod e më të mirë të festivalit me dy djemë. 70% të ditës thotë si ja kushton folklorit, ndërsa tregon dhe vështirësitë që ka patur në kohën e regjimit komunist. Unë për vete e kam gati 70% ditë se kam folklor. Në ishëm në prova në koncertin, në kompartinë dhe në fusit, edhe për qështë në biografie në kanë zbit nga skena në Rëshen, natën e funit, finalis, me kanë zbrit për biografi nga skena. Ajo ka qenë, për mu ka qenë put i krash momentale. Të njëjtën rrugë pundjekin edhe dy djemët e familjes Prenga, të e frymëzuar nga babai dhe gjyshi tyre, thonë se kanë nisur të mësojnë çiftelinë që në moshë të vogël dhe se ndjehen mjaft mirë me këtë instrument muzikor. Familja Prenga është shembulli më i mirë i ruajtjes dhe përçimit të traditave të trashëgimisë kulturore shqiptare.